Prandaj edhe qoftë edhe në kuptimin e performancës, ti pyete me të drejtë, çfarë kanë bërë deputetët më shumë gjatë kësaj kohe për të justifikuar dyfishimin e rrogave të tyre? Ja, jemi shumë dakord që tu rritet rroga me propozimin qeveritar, që realisht më duket korrekt. 37%, pra gati 40%, sepse duhet për të ruajtur piramidën shtetërore të pagave, me rritjen e pagës mesatare që ne e dim, kemi diskutuar disa herë, që do shkojmë me 43% dhe i në korrik të vitit të arshëm, ti do kesh një rrog që në qofë se rroga e deputetit nuk do të ishte rritur, do kishte ngelur vetëm 157.000 lek të reja në muaj, do të ishte ndoshta edhe më vogël se një drejtori drejtorie në ministri, gjë që s'ka kuptim. Jemi pra shumë dakord që piramida e rrogave më të larta në shtet të rritet, të ndryshoj, por jo me këtë ritëm. E kuptoj. Mirë, Fatos, sepse ne kemi diskutuar bashkë, ti përmendë rrogën mesatare. Pra u rrit rroga minimale, rroga mesatare pritet gjithashtu tashmë dhe rrogat e deputetëve, të ministrave, të presidentëve, rrogat më të larta. Pra thesi po hapet gjithnjë më tepër, deti u bëkos. Por mirë, çfarë do krijohet? Do të thënë ku do dalin këto para ose çfarë do ngushtohet që rriten këto para? E the drejtë edhe me batutën që ndronë, sinqerisht, deti u bëkos edhe deputetët tanë morën një garushtë të madhe për veten e tyre, por ke shumë të drejtë, shqetësimi kryesor është kjo. Se pra do përkthehet në rritje taksash? Pikërisht, ne folëm për 1.5 milion euro që deputetët i shtuan vetëm me këtë kërcim të pagës së tyre me 1 milion lek të vjetra në muaj, që e vendosën vetë vetës. Dhe mund të themi me plot gojën se në nivel të 135.000 punojësve të administratës sonë publike, shifrat janë me vjetra në mos qindra milion euro më shumë për të garantuar këtë rritje kaq të fortë rrogash të pagës mesatare në radhë parë. Sepse këto janë rritje që qytetarëve me shumë të drejtë u bëjnë përshtypje, sepse janë rroga që asë që mund të imaginojnë e ti ëndërojnë në njerë për vetën e tyre. Dhe ne duhet ta dimë që përfaqësuesi... Sepse perceptimi është që deputetët, presidenti, ministrat e ka rrogën e lartë dhe kur shohim dhe këtë rritje, me të drejtë ndoshta qytetarët mund të habiten. Kur shofin këtë rritje, duke ditur se sa e kanë rrogën ata vetë, se gjithmonë është perceptimi që janë rrogat e larta, rrogat më të larta që ekzistojnë. Ajo që quhet barazi sociale për këtë rënd, kuptohet që hendeku mes këtyre pagave kaq të larta të piramidës shtetërore, me pagat e ulta në shtet, është gjithnjë më i madh. Kalem pak vetë grafika tjetër, lutem. Dhe rreziku kryesor krahas që ti përmendë me shumë të drejtë ku do të gjej fondet qeveria, mos të duhet pastaj të rrisi taksat sepse e ka domosdoshme që të nxjerr funde për këtë punë apo mos e dhën Zotit të na rrisi dhe deficitin nëpërmjet borxhit publik sepse aty është që domethënë realisht nuk duhet ta bëj kur që të marri borxh për të paguar shtesat e pagave, atëherë realisht jemi në një pozicion ullkry që qeveria duhet ta mendojë mirë të gjithë këtë lëvizje radikale gati reformë shumë të fortë për rritjen e pagave. Por le të vim tek ajo që pikërisht për nenin 3, gjykon se qytetari është i shqetësuar. Kodi i sjelljes së deputetit Fatos? Unë nuk jam jurist dhe me shumë sinqeritet të them që në nivel të si thua interpretimit juridik nuk mund të të jap një përgjigje, nuk e marr kur atë përgjegjësi, nuk jam. Mund të them vetëm kaq që kodi moral i qytetarit është prekur. Është prekur sepse ne e dimë që derisa qytetarët e diskutojnë këtë që deputetët ja rritën rrogën vetes, nuk e bën një parlament perëndimor. Për shembull, unë kam parë edhe në rastet kur edhe e kanë rritur rrogën e tyre për efekt të inflacionit. Nuk kanë pranuar ta bëjnë për legjislaturën e tyre. Pra gjithnjë e kanë rritur, kanë dhënë votat, por për legjislaturën që vjen. Dhe zakonisht e kanë rritur në fund të mandatit të tyre, në si thua, të deputetit. Kështu që kodi moral ta quajmë kështu është prekur dhe prandaj edhe reagojnë qytetarët. Në nivel të kodit të sjelljes që e kanë miratuar vetë deputetët, të shmang konfliktin e interesit, tani më konflikt interesit sa paga jote ku mund të shkoj. Ty këtë pagë, drafti ligjor i Ministrisë së Financave, ta jepte me 72%, ti arrite vetës 97%, qeveria ta uli të rritje 37%, ne e dim që deputetët tanë, sidomos ata të shumicës, e kanë me shumë zellë që ta ngrenë kartonin jeshil. Edhe mirë bëjnë për ato gjëra që realisht qeveria i qonë si ligje për të nëndimuar ne. Por deputeti është përfaqësues i popullit. Deputeti në radhë parë ka çfarë? Duhet të ketë një standard jetese pak a shumë të ngjashëm me qytetarët. Ne kemi deputet parëllë, po kjo duhet jetë si një përjashtim.
të 598 deputetët e Parlamentit Europian, po t'ja ushosh, të hysh në internet, sepse e kanë, janë transparent, sa e kanë paran, e tyre vetjake, nuk ka pasunar. Mund të them se prej këtyre rastet veçanta 5-6, po në rajon, nuk po them se 5-6 deputetë tonë si janë paga. Pasunar. Por ama, në rajon, Fatos, në rajon në përqindja si deputetëve Pareli, në kuvëndit e vëndeve të tjera shumë e ullët se sa po të marim këta deputet që vinë nga biznesi tek ne. Ma dje, ne edim, është një realitet që e ndjekim, do edhe mediat shërben me raportimet e tyre nga njerë, pak të devijuar nga njerë reale dhe shumë mirë bëjnë kur janë reale, që kemi më shumë deputet që na vinë nga biznesi se sa më përpara. Por ama, ne kërkojmë si qytetarë cilësinë të bërit deputet. Cilësinë e deputet lokut. Pra, që këta njerëz të jenë aktiv, që të mos e ngrën kartonin Jeshil Brun vetëm sepse ishte urdhri partijak i partisë në qeverisje, por të bëjnë oponencë konstruktive atëherë kur duhet. Këtu nuk kanë bërë oponencë, kanë bërë oponencë qeverisë, sepse praktikisht i kanë thënë qeverisë, unë nuk jam dakord që të marrisësh rrogën time 37%, por nuk e gjykoj që është një oponencë konstruktive për fatet e zhvillimit të vendit, sidomos të barazisë sociale, sidomos të kodit moral të që duhet ta kenë këta përfaqësues që mendohet të jenë përfaqësues të denjtë të qytetarëve tanë. Falenderoj shumë Fatos për gjitha këto informacione lidhur me rritjen e pagës së administratës publike, por të nivelit më të lartë. Flasim këtu për deputetët, për presidentin, për kryetarin e kuvendit, për ministrat. Maja e piramides. Faleminderit Fatos. Faleminderit.